Mlekëtorët e rajonit të Kamenicës, përveç sfidave për grumbullimin e qumështit, po ballafaqohen edhe me mungesë të mbështetjes institucionale. Disa nga mlekëtorët e pakënaqur me pikat grumbulluese, po detyrohen t'i shesin bagtit. Thonë se kanë trashëguar nga familja të merren me bujqësi dhe mlekëtori. Kushtrim Hajdari ka 25 krer lop qumështore dhe viqa, ndërsa në munges të mbështetjes institucionale është detyruar të reduktoj numrin e krerve të bagtis. Na mime herët me bujqësi të por tonë, tash na kemi fillu e kemi rrit kapacitetin, po veç na ka jim të menu vëllojme edhe me ndërprej shkoku i qumështit këtu me këshimu morë me majmeri ose diçka të tërse, s'po mëjmi mja dalë mbonë që të një probleme që të qumështit të shtu. Familia Rafuna po ashtu ka ndarë mendjen që të merët me bujqësi, ndërsa në stala ka rrëth 20 lop dhe 220 dele e qenja. Si pas tyre, sfidat nuk i kishin menduar të jenë të ashpra deri në masën që i kanë sugjeruar që t'i shesin delet. Po përshkakt matrikulave, na ato nuk i prodhojmë, ata ka nënë skemë, kur i kemi shku kanë gjetë arsye ndryshme, i shko ato, e ja shko ato. Fajnë se ka marrë përsi për kërkësh. Dhe kush ishte... Jeti biznes kena pësu normal, kena shkundë. Kush ishte viktima? Viktima ishme ne, kush ka më kon tjetër? Sa ata që ka janë burg, ata janë viktima. Ata e kanë siguru vetën edhe për 10 vite tjera, edhe dalin atë se kështë problem. Zyrtarë të drejtorisë për zhvillim rural të komunës së Kamenicës thonë se janë të përkushtuar maksimalisht që të mbështesin fermerët të cilët janë rreth 1300 në komunën e Kamenicës. Ne si komunë kena bërë shumë kërkesa në qeveri, po bëjmë kërkesë apet, lusim qeverin që sa më shpejt të ndërmarë diçka që prodhuesit vendorë të mbrojnë, do thotë të asigurojnë shitjen e qumështit, të sigurojnë gjitha prodhimet vendore. Disa nga fermeret të kësaj ane, me gjithat nuk e humbasin shpresen për kompensim të dëmëve të drejtashme nga institucionet, ndërsa respektimin e produkteve vendore e konsiderojnë sa obligim njëherësh edhe patriotizëm ekonomik të rritës dhe zhvillimit të vendit.